21 vit e burg për këdo të infektuar që del në rrugë. Shtetasit italian të konfirmuar si bartës të koronavirusit mund të përballen me akuza për vrasje nëse ata lëvizin lirshëm në rrugë. Mediat italiane shkruajnë se këta persona do të akuzohen për vrasje me dashje dhe mund të dënohen deri në 21 vit e burg. Më herët, pacientët e dyshuar si bartës të COVID-19 urdhëruan të qëndrojnë brenda në zonat izoluara ose në të kundërt të gjobiteshin me një gjob rreth 206 euro. Por sot, pas masave të reja të prekurit që vazhdojnë të dalin, do të përballen me akuza shumë më të rënda nëse infektojnë dikë gjatë lëvizjes së tyre në rrugë. Akuza hyn në fuqi në rast se personi infektuar, edhe pse e di që është prekur, kërkon të ketë ende kontakte me njerëz të tjerë pavarësisht nga mundësia e transmetimit të infeksionit, shkruajnë mediat italiane. Kryeministri italian Giuseppe Conte, për shkak të gjendjes me të cilën Italia po përballet, e shpalli gjithë territorin e vendit të zonë të kuqe, duke mos lejuar në këtë mënyrë asnjë lëvizje në rrugët e qyteteve italiane dhe gjithashtu duke mbyllur edhe kufit. Deri tani numri të infektuarve në Itali ka shkuar në 12.000, ndërkohë që mbi 1.000 të tjerë kanë humbur jetën.